nuk e ka thënë opozita që zgjedhjet u morën peng nga krimi organizuar. E ka thënë shefi i delegacionit të Parlamentit Evropian për zgjedhjet e 11 majit në Shqipëri, që me sytë e mi, tha, dhe me dëshminë e vëzhguesve afatgjatë të OSBE-Odirit, ne konstatuam se si në Elbasan, krimi organizuar kishte marrë peng zgjedhjet në atë qark. Po, me dëshminë e vëzhguesve afatgjatë dhe me ato që ne pam gjatë vëzhgimit zgjedhjeve si shefi delegacionit të Parlamentit Evropian në Shqipëri, konstatuam që për shkak të shërbimeve që politika i bën krimit organizuar, krimi organizuar nuk lejon ndryshimin e qeverisjes në Shqipëri. Dhe këto janë të vërteta që nuk i thot opozita. Sigurisht ju përpiqeni t'i fshini, por fatmirësisht nuk i fshini dot më, sepse keni lënë gjurmë kudo ku keni shkelur. Dhe këto janë gjëra kaq serioze sa nuk mund të shplahen as me lutje, se një njeri i Zotit as nuk vjedh, as nuk gënjen, as nuk mashtron, as nuk abuzon, madje as nuk cënon interesin publik për t'ju servilos e provë të rrallës. Kaq kisha, faleminderit.